Nëse Anri nuk do të ishte sakrifikuar, jetë dhe umbra do ishin dy. Dhe kjo na bën të kujtojmë dhe herë që heronjt dëshmorët nuk janë njerëz të rënë nga qielli, por janë njerëz shumë zakonshëm, të cilët në moment caktuar bëjnë diçka të jashtëzakonshme. Dhe vendosin veten në një piedestal në altarin e Adeut. Me emocione dhe me njohje për mundin e marrë për të ardhur deri këtu bashkë me familjarët e tjerë, unë do doja që t'i dorëzoja t'jatit të Anrit këtë dekorat që shkon bashkë me certifikatën që ju solla paraprakisht në ditën e rënd të ngushëllimeve të diçka të pangushëllueshme. Kjo që më ndodhi mua, shpresoj që mos të ndodhi asnjë në botë, sa është një dhimbje. Nuk ka fjalë. Falenderoj ty zotë kryeministër se për këtë që boni qeveria shqiptare bëri diçka që emri Anrit nuk do ishte se do harrote vetëm dhe ke familja jonë dhe të fajfisi jonë, po bëri që Anri mos të harrohet në gjithë familje shqiptare, në gjithë kombi shqiptare. Ju falenderoj gjithëve, shumë falenderit dhe uroj që kjo që më ndodhi mua, mos i ndodhë askujt. Falenderit. Falenderit. Spektakël.